I could stay like this, forever following you. Mirdita të gjithve, njerëz pa fund, dëshire madhe për të përkujtuar këtë ditë kaq të madhe, jo vetëm për Shqipërinë e shqiptarët, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë shqiptarët kudo në botë që ndodhen në këtë ditë të lavdishme, dhe nuk kam çfarë të shtoj fjalë tjera nga fjalët e tepër të zgjedhura të presidentit të vendit, Zotë Hashim Thaçi, dhe të kryeministit Haradine, që bën hundur për dëgjuar vlerësimet të kësaj lufte titanike. Viti 98 dhe 99 ishin dy vitet e fundit të shekullit kaluar, që i dhan fund luftrave të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Është tepër e rëndësishme që këto vite ne t'i përkujtojmë me një dashuri me një mallështi shumë të madhe. Epopeja kemi mbledhur sot për të përkujtuar të Glogjanit ishte jo thjesht një epopej, po një uragan. Një uragan i luftës të madhe, këmbgulës madhe të popullit të Kosovës, e prirë nga prisa legjendar, nga heroj të kombit, të cilët me në krya Demjasharin, arritën të ngjallin shpresën për fundimtare, për liri, për pavarësi. Gjithë të njerëz që kanë ardhur këtu sot, mendojnë se sa e përgjakshme, se sa e dhimbshme, se sa me sakrifica ka qenë e luftë. Dhe gjithë do donim që një pjesë që na mungon sot, për heroit tanë, të ishin sot bashkë me ne. Por ato, pa tjetër që janë pjesë e festimeve tona, e zotimeve tona për të arquar Kosovën, për të arquar Shqipërinë për para, sepse pa gjakun, pa sakrificat e tyre, ne nuk do kishim të liri që gëzojmë sot. Një vlerësim të veçantë për gjithë familjet e dëshmorve, për pasusit e veteranëve, për veteranët e luftës, të cilët duhet majnë kokën lartë, duhet jenë krenarë për ato që bën vlezrit, motrat, për të pasur një Kosovë të lirë si që kemi sot. I përjetëshëm qofë kujtimi tyre. Lavdi veprës e pavdekshme të herojve të popullit. Faleminderit. I could stay like this, forever following you.